Horoskopi i dashurisë për vitin 2024 për shenjën e Gaforrës. Ky vit do të jetë i paharrueshëm për jetën tuaj të dashurisë, sepse do të hidhni një hap tjetër për jetën tuaj të dashurisë dhe do të jepni forcë të re marrëdhënies suaj. Rezultati do të jetë që marrëdhënia me partnerin do të jetë më e fortë se më parë dhe se besimi i ndërsjellë mes jush do të rritet më tej. Planetët thonë se këtë vit do të afroheni më shumë me të dashurin tuaj. Gjatë kësaj kohe do të kuptoni ndjenjat e partnerit dhe do të jepni rëndësi pikpamjeve të tij. Do të jetë periudhë shumë e mirë për marrëdhëniet e dashurisë. Mos harroni se gjatë kësaj kohe mos u mundoni të impononi mendimet partnerit, por ndryshe mund të ketë tension në jetën tuaj të dashurisë. Nëse lind një situatë e tillë, jini të durueshëm dhe përpiquni të qetësoni gjithçka me një bisedë të sinqertë. Gjatë vitit 2024 do të keni shumë ndërveprime me njerëz të ndryshëm përmes rrjeteve sociale. Po ashtu do të ndani ndjenjat dhe emocionet tuaja me njëri tjetrin. Tregoni pak të kujdesshëm sepse edhe dikush tjetër mund të di gjërat tuaja personale. Nëse jeni i punësuar, atëherë mund të bini në dashuri me një koleg në vendin e punës, megjithatë mbani në mend se askush nuk duhet të di për marrëdhënien tuaj, por ndryshe mund ju duhet të përballeni me thashatheme të panevojshme. Nga ana tjetër, nëse jeni duke studuar në universitet, atëherë zemra juaj mund të rrapë për personin që studion me ju. Në fillim mund të jetë dashuri vetëm nga ana juaj, por pasi ti hapni emocionet atij personi, ata do të kthehen edhe tek ju. Jeta juaj familjare do të jetë mrekullueshme këtë vit. Paqja dhe harmonia do të mbretërojë në jetën tuaj familjare. Me mirësinë dhe bekimin e prindërve tuaj, do të ketë lumturi dhe begati në shtëpi dhe prindrit do të jenë të lumtur gjatë kësaj periudhe. Fillimi i vitit do të jetë i mirë. Disa lajme të mira mund të merren gjatë kësaj kohe. Nga ana tjetër, gjatë muajit shkurt dhe mars, do të jetë nevojshme t'i kushtohet vëmendje veçantë shëndetit të prindërve. Këtë vit mund të zbukuroni shtëpinë, të blini një shtëpi të re ose të blini një makinë. Gjithashtu mund të ketë mosmarrveshje mes familjarëve për gjithçka, megjithse pas diskutimit fillestar situata do të normalizohet. Çfarëdo që të ndodh, rrethana do të jenë në favorin tuaj. Mbani besim tek bashkëshorti juaj dhe ndihmojeni plotësisht. Do të vazhdoni të merrni mbështetjen e vëllezërve dhe motrave tuaja në familje. Nëse lind nevoja, ata do të jenë të gatshëm të ndihmojnë edhe financiarisht. Në fund të vitit, ju mund të shkoni në një udhëtim të këndshëm së bashku me familjen tuaj. Sipas gjendjes së planetëve, ky udhëtim me familjen do të jetë i favorshëm për ju. Po ashtu për shkak të angazhimeve të shtuara, nuk do të arrini të kushtoni kohën e nevojshme familjes. Këtë vit duhet të kujdeseni për shëndetin e partnerit.